Avlonya'da başkonsolosluğumuzun açılması için gerekli izinler tamamlandı ve inşallah en kısa sürede faaliyete geçecektir. Böylece Arnavutluk'un güneyinde turizmin gelişmesine katkıda bulunacak önemli bir nokta tesis edilmiş olacaktır. Kanë përfunduar procedurat për hapjen e konsullatës së përgjithshme të Turqisë në qytetin e Vlorës. Dhe kështu me do të kemi një kontribut edhe në zhvillimin e turizmit në jugun shqiptar. Bu düşüncelerle değerli dostum Arnavutluk Meclis Başkanı Sayın Rucci'ye şahsıma ve heyetime göstermiş olduğu misafirperverlik için tekrar şükranlarımı sunuyorum. Ziyaretimizin ülkelerimizin menfaatine faydalı neticeler getirmesini temenni ediyorum. Fali minderit. Falenderoj edhe një herë zotin kryetar në emrin tim dhe në emrin të delegacionit që kryesoj për ftesën e këndshme, për mikpritjen e ngrohtë dhe uroj që kjo vizitë të jetë e dobishme dhe të jap rezultate të rëndësishme në dobi të interesit të marrëdhënieve tona. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit.